Qysh ja nisi biseda me ty? Hajt kallzoj. Qysh ja nisi biseda? Pasha zotën, vetëm ishim jashtë, erdhi. A më fal, amo. No, edhe mu merr me kesh edhe këshysh, merr me kesh po të njëjtën kohë, me ngela i habitun se thëm, qysh ti mas 2 muajsh që rrin me mu, vjen të unë e ban një gja tillë. Ama në tjetër krah, unë tash në këtë moment unë e pres çdo gjë dhe për lojë. Normal. Sinqerisht, Unë menova se ju dy jeni ka bëni një gare, I No, swear. Edhe nuk e di vetëm, fakti qysh rrjedhi biseda, i tha, kam një pyetje ne kënej. Jo, se, a di qysh, no, a di qysh, unë i thash, ishte diçka hajgare, nuk kesh, i thash, apo më fal se ke vu limitet. E nuk është çështje limiteve, tha, po derisa ta sqaroj këtë pyetje, aty kështu nuk mund të bëj hajgare. Edhe këto, prapë më ngelin dyshime se. Amo seriozisht ka fol, a ka fol Po më re, po ngëm, se mu më tha, te pjesa hajgare limitet, nuk është çështja limiteve, tha, po du me sqaru një pyetje që kam që 4-5 ditë që du me ta bon. Tash, mas pari, edhe me pas ken bi, çka ndryshon të hajgaret e të limitet? Nëse ti më vlerëson si person. Një.